Çmimet e referencës së apartamenteve përgjatë vijës bregdetare do të rriten brenda këtij viti me synim që të parafrohen me çmimet reale që ka tregu. Udhëzimi i ri është bërë gati nga Ministria e Financave dhe shumë shpejt do të vihet në zbatim, e që do të sjellë rritje të çmimeve të pronave përgjatë vijës së parë bregdetare. Ka disa çmime referencash që janë të parishikuara në një kohë që veçanërisht në linjën e parë bregdetare çmimet janë ndjeshëm më të larta se çmimet e referencës. Dhe qasja do të jetë zonale. Atje ku çmimet, sidomos në vijën e parë bregdetare, po themi, janë rritur ndjeshëm, do të aplikohet edhe çmim referencë më i lartë. Në konferencë për mediat, Ministri i Financave Ervin Mete sqaron se pjesë e këtij udhëzimi do të jetë edhe marrja në konsideratë moshës së ndërtesës. Konkretisht, referenca do të ulet për çdo vit vjetërsie me 1%. Për një ndërtesë me moshë më të vjetër, për çdo vit vjetërsie do të zbritet çmimi i referencës me 1%. Brenda 3 muajve të parë të këtij viti do të bëhet publik edhe drafti i ri për sigurimin e detyrueshëm nga tërmeti, por sipas Metes ende nuk është finalizuar vlera e primit që do të paguhet nga qytetarët. Është në diskutim nëse do të jetë një prim bazik i unifikuar për të gjithë vendin apo do të jetë një prim bazik i ndarë në 2 apo 4 zona të vendit, të cilat reflektojnë nga njëra anë riskun sismik dhe nga ana tjetër dhe vlerën e banesave. Po ashtu ministri njoftoi se është propozuar edhe shtyrja e fatit të ligjit për investimet strategjike, të cilit i përfundoi kozgjatja në 31 dhjetor 2023. Në konferencë ministri Mete bëri edhe një bilans të situatës ekonomike të vendit, duke theksuar se ekonomia po hyn në një fazë të re zhvillimi, ndërsa objektivat për vitin 2024 do të përqendrohen tek rritja e pagave, rishikimi i skemës së pensioneve dhe turizmi pritet që përsëri të dominojë ekonominë.